Qytetarët Mitrovicës së Veriut, mirë mbrëma, mirë se vini në debat për një me. Qytetarët që jetojnë Mitrovicën e Veriut përballen me probleme dhe sfida të cilat nisin prej lirisë së lëvizjes deri tek mbeturinat edhe ndërtimet pa leje. Sonte kemi planifikuar me diskutu si do duket Mitrovica e Veriut në vitin 2025. Kandidat për Mitrovicën e Veriut në këto zgjedhje janë Erden Atiç nga iniciativa qytetare Mitrovica, ICM, edhe Milan Radojević nga lista sërbe. Si zakonisht, lista sërbe vazhdon me mos transparencë edhe blokim ndaj medjave të pavarura. Megjithatë, kandidati shqiptar ka me qenë nën kryetari komunës prej radhëve të komuniteteve, pozitë kjo mjaft e rëndësishme për të garantuar që zbatohen projektet të caktuara në komunë. Si zakonisht, në debatet tona, tema e parë që diskutohet është menaxhimi i pandemisë. Për numrin e të infektuarve në Mitrovicën e Veriut nuk dim sakt, për shkak se shifrat raportohen vetëm sërbi. Mirë po, megjithatë njerëzit jetojnë në Kosovë, edhe ju duhet trajtim. Po më intereson, cila ka me qenë përkrahja e pushtetit komunal për pacientët me COVID. Zotria Atiç. Faleminderit tjeta. Gjendja shëndetësore po mënej në komunën veriore të Mitrovicës është rënd të marë parasysh se institucionet shëndetësore ndë menaxhohen nga institucionet paralele. Kështu që gjatë pe fillimit pandemis, pe caktimit të masave, jena konë, si më thonë, të obligum nga komuna jugore me shtri pakës ndikimin në ato lagje në veri. Kësha dosh me falenderu ekzekutivin edhe vëtheqen në komunë të jugut, sepse ata na kanë dimu me qelë kështu një hapsir të përkashme ambulantive, kështu, ku edhe jënë bo kontrolat edhe testimet, po edhe intervenimet kështu ma thjeshta. Me njëherë mas zgjedhjeve, kena me vazhdu me një tatë masa, do me thonë, përshkak që s'ka objekte kështu permanente nën menaxhimin e Ministrisë Shëndetësisë Republikës Kosovës, jemi detyru me vazhdu me objektet përkoshme, e kum fjallu në fatë parë, në fatë gjatë normal me zgjedhje tjera. Si pas jush, duke marë parasysh që pozita për cilin e kenit garantuar është nën kryetari komunës, atëherë, qka duhet me ndodhë për me mujtë qytetarët e Mitrovicës e Veriut, qytetarët të gjitha etnive, me mujtë me marë shërbime në Mitrovicën e Veriut. Qka duhet me ndodhë? Aktualisht, shambull, vakcionimet jënë të ubo në jugën e Mitrovicës, ofër urës ibrit, përshkak se banorët sërbë, shambull, që i rezistojnë ende institucioneve të Republikës Kosovës, janë vakcionu për para, i kanë transportu jashtë akufirit në Rashka, atje janë vakcionu dhe i kanë këthy me autobusa në mënyrë të organizuar. Mirë po, si thash ma heret, unë si nënkryetari ashëm i komunës, bashkëpunim edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, me institucione qëndrore, me njëre kena mi hapë këto vendet, për numër nuk muj me ditë sakt, po së paku një ose dy kanë mu hapë hapsirat përkoshme edhe për kontrol, për diagnostifikim, po edhe për vakcionim. Për shkak se ju jeni kandidat i iniciativës qytetare, që nënkupton që i keni mledhë disa parti, është ma specifike për qëtë komunë, për që atë po të lusë me e bu një prezentim 2 minutësh, lidhur me asë se qka prezentoni ju si iniciativë, qka keni në vete, që kushion lista asambleistave të juj, cilat parti i përfason? Me krenari mu i me thonë gjitha, do me thonë gjitha partit relevante, të mdoja që janë që e ka një farë ndikimi në teren, kena maz takimeve intenzive disa javore, kena mri me përfundu në mënyrën matë mirën të mëshme. Do më thonë epilogu i kësajna është që jena 6 parti, që se do një pipërmeni dhe me renditje, vetë vendosje, PDK, LDK, koalicioni vakan nga komuniteti bëshnjak, AKR, AK, edhe i kena edhe shoqërinë civile, do me thonë, dy kandidatë që në apartijak, po cëllë të vinë nga shoqëria civile. Erdena, ka ndodhë një najherë që kjo që në Mitrovicën e Veriut, me i pas 1, 2, 3, 4, 5, 6 parti, mas shumë të shqiptare, po edhe bësh njëke? Jo në komunë veriore të Mitrovicës, po në asë një qytet tjetër të Republikës Kosovës nuk ka ndodhë. Kjo është hera e parë në këtë historinë e redë Republikës Kosovës që bëhet një liste përbashkët në kësi gjërësia dhe me kësi formacioni.
plus edhe shoqëria civile, do më thonë 6 parti edhe një entitet apartijak, total 7. Kena mësti haroj këto edhe Partinë Demokratike Turke, gjithashtu edhe i RDK-ja nga komuniteti Ashkali, të cilët i kena taku, na kam përkra në maksimum, për cilët nuk kam pasë kohë për me na dërgu një kandidat për asamblese, qëllimi ka qenë të gjithë komunitetet me pasë së paku një përfaqësues në listë. Mirë, problemi kryesor që kanë shumë qytetarë të shqiptarë Mitrovicën e Veriut, tash vjen keq që duhet më nda, po është çështje që ka të bëj me rikthimin e tyre. Rikthimi në pronat e tyre. Kur mendon që ka me ndodhë ky proces, edhe pse e kuptoj që nuk është vetëm niveli komunali përfshim këtu, është përgjithësi edhe nasionali, nivelit qëndror, me gjithate që ka mundësh me bo si mas pakti në nënkryetar për me e shty këtë proces për para? Ma mërmen që keni parasysh, do më dhëmë shumica problemeve madhore që në komunën veriort Mitrovicës, nuk lidhen, si më thonë, nuk janë kompetencë direkt e institucionit komunal. Do më thonë, e përmenë më heret këto institucionet paralele, sërbe, masane i qashtja të këthyër, për të pakthyërit, qashtja rindërtimit të pronave, shtëpive, të shkatuar. A që përshkojmë me problemet vogla, nëse do me ma lejen një shqiptar për me e maru shpine vetë atje, edhe i refuzohet leja prej komunës, çka mund është me bo? Po, kompetenca që në kryetari i komunës në pedim pejtashti që këna me hasë në rezistencë të madhe. Të më thonë, u kryu një konstalacion aty 20 vjeqar, një konstalacion i haptas racist. Të më thonë, ju mohohet këthimin në veri, ju mohohet jo që nuk, si me thonë, nuk subvencionohet ose nuk ndihmohet financiarisht për më rindërtu ato prona, po dhe kanë blokada jarë zakonshme. Do me thonë, inspektorati i komunës veriorit Mitrovicës shkon edhe e rrethekon lokacionin dhe ja undalon, edhe me intervenim policis, ja undalon rindërtimin e pronave edhe nëse janë me vetë financim. Kështu që këto tema kanë bojnë edhe me Ministrinë e Drejtë. Vetëm e u spesifiku, shkon me policitë Kosovës edhe ja ndalon, me qëtë policinë e Kosovës. Po, këto janë fakte, do më dhonë, këto që jam të i thonë, këto kanë ndodhë, dhe kolekte ju gazetarë kanë raportu me 10 herë, do më thonë, përveç që ju mohohet qasja në grante, në subvencionime, në ndihma humanitare, kështu, ju mohot edhe ndërtimi edhe nëse bot me vetë financim. Atëherë, si nën kryetar, që shmush me ndru që të gjohë? Ndrot, kjo ndëlidhët edhe me qeverisin qëndrore. Këtu, tash po hi pakës më bërqë, po folja dhe nëmër të qeverisë edhe të ministrave për kacë. Po, si dhash ma heret, konstruksioni që ndërtu që 20 vjetë, që nuk i lufton vetëm shqiptarët edhe komunitetet tjera, i lufton edhe sërb lokal, qytetarët cilët i kundështojnë politikat përjashtuse të listës sërbe. Do me thonë, na, kjo lidhët kryek put edhe me, si me thonë, shtrirën e sovranitetit në atë region. Mirë po, unë si nënkryetarë i komunës i ashme, përshkak që edhe vi nga lëvizja vetëvendosje, edhe pse tash jena iniciative përbash, do më thonë, me gjitha partit, po fati që partia prej cilës unë e vi, qeveris me vendin, kështu që unë e do t'jem, si me thonë, aj personin ndërmjetësus kryesori, cili komi shty edhe institucionin qëndror, që soma, në mënyrë soma i mediate, të fillu pej ligjeve bazike, veç duhet mi implementu se ligjet egzistojnë, po vetëm duhet shtytje matë madhe dhe kontrol, monitorim matë madhe, edhe pa dyshim që kena me pas sukses shumë të minë. Që edhe një problem praktik që varet prej nivelit komunal nëse dënë me kontestu, jënë ndërtu 10 ndërtesa kolektive, jënë të ndërtu në Mitrovicën e Veriut. Deri me tani, askush që të ndërtime nuk i ka dërgu në prokurori, me këqyra, apo në Ministrinë të Abjetit, me këqyra, a janë që të ndërtime kolektive,
në plan të planin zhvillimor urban në Mitrovicës së Veriut. Po më intereson, a keni më marrë me këtë punë, a keni guxim më marrë me këtë punë, a keni dije me i kqyr çto gjona, çto ndërtime? Po, të e marrë parasysh që une, kjo nuk është kandidatura e me parë. Unë kom kandidu marrë 2017, 2019, 2020, kjo është kandidatura e me parë. A keni qenë asamblejist? Jo, se dy kandidaturat e marrëshme 2019, 2020 kanë qenë vetëm për kryetar komune, për shkak se njerë patë dhe ndërheqje kryetar të Veriut, herën tjetër kryetari komunës o patë emru minister, kështu që patëm shku në zgjede vetëm për postin e kryetarit komunës. Qadeshta me ndërlidh, kena mledh fakte edhe kena mledh argumente mjaftushëm, do më thonë në punu këtë drejtim edhe unë si kandidat, për edhe subjekti politik për i cilës vi, tash edhe në bashkëpunim sinergjin që e kena bo me parti tjera, do më thonë, më i më thonë që e kena ndërtu kështu një arkiv, një database këtë gjatë madhe, për ka mledhja fakteve edhe në aspektin e ligjeve, për edhe në aspektin e shkelive që jënë bon në veri. Mirë, atëherë, bazum në qëtë dosje që e keni bojë ju, a janë qëto ndërtesa kolektive të maru me plan, a jo? Deri tash, është anglisht thot grey area, do më thonë nuk është ase bardha ase zezë, pse... Zone hirtë. Zone hirtë, se me pak o tatisarit, komunave me shumicë sërbe në këtë rast, mëne etnike, ju kanë dhonë disa kompetenca që plëtë rast e të i kalojnë, si me thonë, kompetencën e qeverisës lokale. Edhe këtë rast, këta ndërtust, ose qeverisja komunale, kryetarët e komunave, që vim për i listë të sërbe, kanë gjithë zbrastira ligjore për me i bo këto shkelje, për me normal, të e pas edhe për krahjen nga Serbia në aspektin financiar, jënë të ndërtu me një shpejci, kanë ndërtu me një shpejci kogjatë madhe. Unë për ju garantoj që për i ditës parë komë mundu me i stopu së pari, nuk është kompetenca jam me folë në amër të ministrive kompetente, qoftë ajo juridik, qoftë ambientit, po, si me thonë, ajë qëllimi ka me qenë edhe rënimi i këtynë objekteve, sepse nuk jënë bërë edhe me planë, përmenej me plan të ambientit, për dhe nuk mundet me përbalu, ato lagje nuk mundet me absorbu, do me thonë, gjithat abanorës e gjithat o familje. Arsimi është problem në Mitrovicë, për shkak se nxënësit cilët jetojnë në Mitrovicën e Veriut, detyrohen kilometra gjatë me kalu për me mri deri te shkollat e tyre në jug, mas paku, po du me dit, a këni mi siguru transport pa pare qëtëre nxënësve? Pa dyshim, jënë 4 lagje që jënë të banume kështu me shqiptarë dhe me komunitetet tjera pakicë. Në këto lagje, do me thonë, jo që nuk ka përveç në kodrën e minatorve që është një shkollë, Azi Sulejmani, une ku e kënë kryi shkollën fillore, ajo është kështu të... është objekti përkoshëm me kontenjer, aty e vjojnë mësimin dikon 20-25 nxënësat ciklit fillor. Në lagje tjera janë detyrum, përmënej nëse janë nxënësa shkollës mesme ose student detyrun me ullëtu në veri jugë. Fazën e parë, pra po thëmë, në mënyri mediate kena me ofsiguru mas pari transportin, edhe pra po lidhna me institucionet paralele, përshkak që edhe shkollat ciklit fillore dhe ato të mesme dhe universiteti ende menagjot nga institucionet paralele, mirë po në mënyri imediate nga kena me zgjith problemin e transportit, pakës plan ma afa gjatë është me i siguru hapsira ku mundëm edhe përmënej me hapë shkollë ose me ndërtu shkollë, po këtu lidhët edhe me qerdhe, dhe më thonë, me ciklin parafilor. Të gjithë kandidatëve për kryetarët komunës i kam parashtru pytje për veprime që kanë me ndërmarë për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm në Mitrovicën e Veriut, tensionet nacionaliste prodhojnë shpesh ekstremizm dhunshëm në aspekt nacionalist. Qa keni me bo ju
që me kriju ambient ku idet ekstremiste të dhunës nuk konsiderohen si zgjidhje për problemet e Mitrovicës? Idet ekstremiste, fillimisht, idet ekstremiste janë, nuk kanë bojnë shumë me idet nacionaliste, ma shumë kanë bojnë me krimin e organizum, e cila funksionon në mënyrë perfekte midis etnive dhe nacionaliteteve, si veri, si jug, si... Ju keni raportu edhe vet ato kontrabandat e ato ikja e logaridhënjes, ikja fiskalizimit, që do më thonë ajo parojsa, që atmosfera e parojsës fiskale që është në veri. Kjo është kryesori, edhe pse te i kalon kompetencën e qeverisjes lokale. Kjo ka të bëjë më shumë me qeverisjen qendrore, mirë po është tu shku në përmirësim e sipër, domethënë që është urret çdo ditë, është tu avancu këtë drejtim, domethënë janë tu forcu edhe strukturat e policisë, edhe strukturat e si më thonë që i monitorojnë këto forcat e sigurisë, forcat e implementimit të politikave. Kështu që... Edhe në këtë aspekt sigurisë, qysh mundi më siguru që ka me pas ma shumë drejqim publik, edhe a kemi me dit najherë, qytetarët e Mitrovicës, a kanë me dit kush i menaxhon kamerat e sigurisë? Qëto dy sene për sigurimin, interesoj? Kamerat e sigurisë, pyetjen e portë këthena, drejqimi publik, investimet kapitale, tash veca jemi të fol, komuna e veriut Mitrovicës i ka së paku tri fonde. Do me thonë është fondi që ndahet nga qeveria, do me thonë për komunat, është fondi zhvillimori cili ndahet për 4 komunat veriore të Kosovës, dhe e treta është fondi bashkimit evropian. Shtoje këto edhe, si me thonë, këto marveshjet me organizatat ndërkomtare, grantet e tjere tjere, po fillimisht këto tri fondet kryesore nuk ka logaridhënje, nuk ka transparencë, nuk dihet ku shkojnë. Hapi par në politikat e financave, hapi par ka me qenë në mënyrë radikale me i publiku online këto shpërndarjen e fondeve, vendimarja cëla e qënë si shpërndarjen ato fonde, edhe normal aktivizimi i menjëheshëm i websajtet të webfaqës të komunës veriore të Mitrovicës, që djetë së da asaj dite, unë e se cëllën fushat e përmenit, pe përmenit edhe këtë fushat, ende nuk funksionon websajti i komunës veriore të Mitrovicës. Mirë, shpresojmë me të vërtet, që me këtë komunë, nuk ka me qenë kjo komunë vrimë e zezë në transparentë që shpëtuni, mas pakti keni me nanimu në qëfar do posti që qëndroni me ju qasë informatave, bugjetit, me ju qasë kontratave të ndryshme, për të cilat kemi pas blokatë totale Mitrovicës veriut. Jo me vedikshëm. Ky ishte diskutimi për komunë Mitrovicës veriore, shumë keq që nuk ishte me ne edhe kandidatin nga lista sërbe. Shpresojmë që do të vijë debate tjera. Këtu po e mbyllim me Mitrovicën veriore, ndërsa ju mos e ndroni kanalin, pas pak kthehemi.